Po prindrit kanë nevojë të edukohen. Në fakt kanë nevojë të edukohen. Ja të marr një mendim nga Altini. Denata, jemi prapë. Ne, ne kemi punuar uh, gjatë vitit kaluar edhe po i mëkon duke punuar edhe këtë vit në fakt për të ndërtuar një program të fuqizimit të prindërve. Do të nuk ekziston në Shqipëri dhe kemi qenë me fat sepse kemi qenë me disa ekspertë vërtet të mirë. Askush në këtë shoqëri nuk të përgatit se si duhet të uh, ndryshosh apo mirësohesh kur ti bësh. por shikoj, uh, prind du t'jesh e para vet njerë t'jesh gati për të bërë prind. Jo të bësh aksidentalisht print. Po, po, është tjetër gjë pjesa fiziologike dhe biologike, dhe tjetër gjë pjesa e, po po e vedijes momenti, në detajet të momenti, tila. Ka, unë dhe më që ka dy momente. E para, sot ka informacion edhe në gjurë shqipe për prindërimin pozitiv që të minë. është në internet, se cili, si që bëjmë që gjithë ato e lorat apo informacionin, apo dhe Facebook-un ton, mundet ku shdoj që do të bëjt një prindi mirë e gjengë të informacionin online. E dyta, ne duham që të ndimam ata prindër që kam probleme seriozët prinderimet. Mi mirë. Ata janë, uh, letë të themi, uh, linja më, është, më prioritare, po më besoj për, të gjithë ne kemi nevoj për po të informacione për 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 kësës, dhe për informacione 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 dhe për dhe për sëri nuk ishim frikë të pysi një atë se si këshim bërë, si reaguar atë si po qa këshim bërë në situatë saktuara. Nëna dhe bëbalarët mësojnë nga njëri tjetëre. Një, një nën që ka qenë gjë bëtë prind për e të dytë, me fëmine dyt, e dytë nuk bën nga bimet e fëmine së parë, sëpse ka kryuar të gjithë të temi eksperiencen, po edhe inteligencë emocionale që duhet për të menagjur një mardhën njërzora. Fëmine duke asë janë a, Ka fëmi që janë pa diskutim, në temi, a, vërtet, hiperaktiv, janë edhe janë letemi të gjallë, Natura të qka fëmi që janë të qetë, ku i thonë njepi një një fletoj vëzatimi dhe... Aty e lë, aty e, e gjenë.